ish-kryetari i gjykatës së apelit në Iowa, Larry Eisenhower, i cili ka shërbyer si gjykatës ndërkombëtar në Kosovë, thot në një intervistë për Zërin e Amerikës se vendimi i gjykatës kushtetuese i është dukur i drejtë, ndërsa konstaton se nuk është e domosdoshme shkuarja në zgjedhje pas një emocioni mosbesimi. I have read the summary. It appears to be very thoughtful and applies the law. E kam lezuar për mbledhjen, duket se është e peshuar dhe në zbatim të ligjit. Përfundimi i gjykatës kushtetuese është se vota e mosbesimit për qeverinë dhe rëzimi i qeverisë nuk kërkon zgjedhje të reja, por jep të drejtën presidentit të propozojë kryeministrin e ri. Tani priten veprimet e parlamentit. And now we're simply awaiting the action of the parliament. Ndërsa në Kosovë shumë zëra po kontestojnë pavarësinë e panelit të gjykatës kushtetuese, zoti Eisenhower është i prirur të besojë në betimin që bën secili gjyqtar para marrjes së detyrës. I can't comment on whether or not that court in it. As it's currently constituted. Nuk mund të them nëse ajo gjykatë ashtu siç është tani është tërësisht e pavarur ose që nuk është e ndikuar nga politika. Ajo që mund të them është se gjyqtarët bëjnë betimin që të respektojnë kushtetutën, bëjnë betimin që të zbatojnë ligjin dhe nëse ndjekin atë betim, atëherë ata kanë legitimitet dhe vendimi duhet të respektohet. Vendimi i kushtetuese solli një situatë të re politike në Kosovë. Kritikët thonë se vendimi i gjykatës kushtetuese mund të krijojë precedentin e përsëritjes së krizave politike, pasi partitë jo fituese mund të rrëzojnë partinë e parë dhe më pas të marrin drejtimin e qeverisë. Sipas gjyqtarit amerikan, e ardhmja e vendit është në duar të popullit. Kosova ka një situatë ku asnjë parti politike nuk ka shumicën absolute. Me sa mbaj mendun, asnjë parti nuk ka marrë më shumë se 50%. Pra, gjithmonë Kosova do të ketë situata ku partit duhet të bashkohen që të arrijnë këtë shumicë parlamentare dhe kanë mundësinë e votës së mosbesimit dhe qeveria të bjerë. Pra, gjithçka varet nga votuesit. A duan ata të zgjedhin dhe të mbështesin një parti të vetme, që do të ketë mundësi të qeverisë pa këto skenare. Do they want to elect and get behind a single party that will be able to govern without this kind of background? Larry Eisenhower ka punuar si gjykatës ndërkombëtar në kuadër të misionit të Kombeve të Bashkuara në Kosovë gjatë vitit 2005. Njeriu që pa Kosovën në fillimet e veta thot se kjo situatë është normale për një vend të ri. Mendoj se Kosova po kalon fazat e mundimshme të pjekurisë, fazë kjo që prek çdo vend të ri. Kosova ka në të kaluarën në vet një luftë brutale derisa fitoi pavarësinë nga Serbia. Unë nuk jam i gatshëm të heq dorën nga Kosova. Mendoj se Kosova ka një të ardhme të mrekullueshme, në veçanti të rinj që kam takuar të cilët e kuptojnë nocionin e demokracisë dhe kam besim se Kosova mund të jetë histori suksesi. I have faith that Kosovo can be a success. Vendimi i gjykatës kushtetuese i hapi rrugën kuvendit që të thirrë seancën për miratimin e qeverisë së re. Për Zërin e Amerikës, Burim Goxhuli, Washington.